Zotëri si quheni dhe çfarë shqetësimi keni ju aktualisht për apartamentin, për pallatin ku banoni? Okej, shumë faleminderit. Unë quhem Artur, banoj në këtë pallati këtu. Edhe problemi më rrjedh këtu që kjo hoteli këtu shikoni vet, edhe ne asnjë banor i pallatit nuk jeton këtu. Kemi hallin që të mërë një farmasë edhe në disë që të bëjë, nuk di. Ku jetoni aktualisht? Unë këtu, jashtë. Ku jeni aktualisht? Ku flini? Ku e gdhini natën? Jashtë, këtu. Këtu, jashtë, Po jashtë ku, në për këto lokale? Ja, lokal, këtu. Lokal? Lokal. Nuk e di. Nuk di që do. Nuk ju është ofruar asë një mundësi për strejmë? Kanë pa, kanë ikë. Mundësi për strejmë për të kaluar natën me familjen? Jo, dejta që ja. S'keni? Jo, dejta që ja. Keni kërkuar ndim? Ja, nuk kam kërkuar, vetëm që keni ndim këto. Duhet të mpresim këtë vit. Po, nuk duhet të kërkoni ndim? Patjetër, po. Kemi janë në palatë, ndoshta nesër mund të kërkojmë, diku. Problemi kryesor është palati. Të merret vin ekspertët, shohin palatin dhe në ditë çat bëj. Okej. Okay.